Mirë se vini në kanalin tonë Sot Diçka. Tema e sotme është dhimbjet e qafës, diagnoza dhe trajtimi i tyre. Dhimbjet e qafës janë një problem i zakonshëm që prek më së shumti 2/3 të rriturve në një moment të caktuar të jetës së tyre. Ekziston një shumë llojshmëri trajtimesh. Trajtimi bëhet varësisht shkaku të dhimbjes së qafës dhe sa e rëndë është dhimbja e qafës. Për pjesën më të madhe të njerëzve, trajtimi është një kombinim i ilaçeve, ushtrimeve dhe terapive relaksuese apo masazhes. Është e rëndësishme të theksohet se ka prova shkencore që vërtetojnë efektivitetin e shumë terapive të përdorura për të trajtuar dhimbjet e qafës. Mjeku juaj mund t'ju këshilloj trajtimet që kanë më shumë gjasa që të jenë të dobishme për ju. Dhimbjet e qafës kanë nevojë për trajtim të menjëhershëm, sepse janë të padurueshme. Dhimbjet e forta të qafës mund të ndodhin pas një lëndimi, qoftë fizik, qoftë me automobil, pas një problemi serioz. Gjithashtu në qoftë se keni probleme me dhimbjet e qafës, simptomat si dhimbje, mpirje, ndjesi shpuese, gjilpërash, dopsi në krah, në këmbë, gjithashtu këto lidhen me nervat e shtyllës kurrizore dhe duhet të konsultoheni me mjekun. Shkaktarë të tjerë janë rrezimi, ftohti, klima e ftohtë, pozicioni ju i dur gjatë gjumit, pra nuk e keni as tëkën adekuat për mbështetjen e qafës, në mëngjes do të ndjeni dhimbje të qafës. Pozicioni i ulur për një kohë të gjatë, personat që qëndrojnë shumë gjatë në telefon apo në kompjuter, para kompjuterit, profesionet si që janë stomatologët, profesionet që kanë për të mbajtur kokën ulur për një pozicion të gjatë, e të tjera. Të gjitha këto mund të shkaktojnë dhimbje të qafës. Në qoftë se keni dhimbje të mëdha të qafës, ju duhet të bëni kujdes të përpiqeni të shmangni lëvizjet e shpejta, pozicionet që dhëmbin dhe çdo aktivitet që ju mendoni se mund të ketë shkaktuar dhimbje. Vendosni në zonën që ju dhëmb të qafës pako të ngrohta apo të ftohta, të akullta. Kjo ndihmon për të ulur ndezjen e qafës dhe për të zvogëluar dhimbjen. Ndërsa pakot e ngrohta ndihmojnë në relaksimin e muskujve të cilët janë ngurtësuar apo të tensionuar, pra ju duhet të prisni një ditë ose dy pas një dëmtimi para se të përdorni pakon e ngrohtë apo të ftohtë, sepse duhet të siguroheni shkakun e dhimbjes. Masazhet janë të ofruara nga një numër i madh i kujdesit shëndetësor ku përfshihen fizioterapeutët. Ata përfshin ofrusin tuajt kujdesit shëndetësor, përdorin duart e tyre për të ushtruar presion dhe lëvizjet e caktuara të muskujve dhe të tendinave. Kjo gjë ju ndihmon në lehtësimin e dhimbjeve të qafës. Po ashtu, liruesit e dhimbjeve, siç janë ilaçet të cilët janë për lehtësimin e dhimbjeve të qafës. Këto duhet të përdorur nga rekomandimi i mjekut, të tilla janë paracetamoli, brufeni apo diçka tjetër. Prandaj këshillat për largimin e dhimbjeve të qafës janë varësisht shkakut. Në qoftë se ju qëndroni një kohë të gjatë para kompjuterit, duhet të bëni nivelin e kompjuterit në pozicion të duhur që mos të keni dhimbje qafe. Po ashtu krahët tuaj duhet të jenë të mbështetur në karrikën adekuate. Pastaj, shmangni shtrëngimin e dhëmbëve tuaj, sepse kjo shkakton shtrëngim të unofullës dhe dhimbje të qafës. Bëni më shpesh ushtrime, vraponi, relaksoni muskuj tuaj, bëni yoga nëse keni mundësi dhe meditoni. Jastëkët adekuat për pozicionin e qafës ndihmojnë që në mëngjes mos të keni dhimbje qafe. Këta jastëk duhet të jenë siç duke në foto të rrumbulla kosa në mënyrë që pozita e qafës të mbështetet në të. Gjithashtu shmangni gjumin të fjeturit në bark, sepse kjo të ndos qafën tuaj dhe do të ndjeni dhimbje në mëngjes. Në qoftë se të gjitha këto këshilla nuk ju ndihmojnë në largimin e dhimbjeve të qafës, atëherë konsultat me mjekun adekuat janë të domosdoshme. Për më shumë video të tilla, ju lutem ndiqni në kanalin tonë Sot Diçka. Ju faleminderit.